Mirë se Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në Visionin e pasdites, jemi në transmitim të drejtë për drejtë, faleminderit që jeni edhe sot me ne, ne do ta nisim programin sot duke folur për një event apo edhe një trajnim shumë të rëndësishëm për të gjitha bizneset, mjeshtëro biznesin. Dihet vendimet apo edhe veprimet e duhura në fakt janë ato të cilat me plot bindje mund të themi që e bëjnë të mundur rritjen e biznesit tuaj, pavarësisht në fakt edhe atyre që mund të jenë sfidat aktuale të çdo biznesi. Ky është leitmotivi që do të ketë programi mjeshtëro biznesin që është shndërruar në fakt në eventin e mezipritur jo vetëm në radhët e supermarketeve, por edhe atyre të cilët në një farë forme duan të frymëzohen apo dhe të kenë një rritje apo zhvillim të biznesit të tyre. Mjeshtëro biznesin është një program i cili është ideuar, duhet të thënë, me plot bindjen për supermarketin, drejtuesit apo edhe kudo që e dashuron në një farë forme biznesin, ka pritshmëri apo edhe standarde individuale të cilat janë shumë të larta. Dhe pikërisht sonte ne do ndalemi me dy modele të cilët na frymëzojnë, do të na rrëfejnë më shumë për eksperiencat e tyre, por edhe për këtë event mjeshtëro biznesin për gjithë kënd që do të bëhet pjesë. E në pjesën e tjetër të programit do të jemi me një nga këngëtarët që ka sjell hite ndër vite. Do të jemi me Sami Kaumin. Ai është këngëtari që siç të gjithë identifikojnë me hitet e tij Borbarda në Prrall apo edhe Sorkadia, duket se tashmë i është dedikuar eventeve të ndryshme familjare, dasmave, duke lënë pas krimet e reja. Megjithatë, ne sot do ta kemi në studio për të folur pak edhe për jetën e ti personale për t'na treguar gjithçka lidhet me një këngëtar i cili është i dashur për gjithkënd. E në pjesën e fundit, në fakt do të jemi me dy djem, dy vëllezër të cilët vazhdojnë të na mahnisin. Sa herë që ne dëgjojmë emrin e tyre, së fundmi vëllezërit Balla kanë arritur të rrëmbejnë vëmendjen në mbar botën fal talentit të tyre. Po flas për Artan dhe Arnold Ballën. Ballën në fakt ata kanë hyrë në histori sepse kanë vendosur një rekord botëror për kohën më të gjatë të qëndrimit në ekuilibër me sy të mbyllur në cilindër, duke vendosur firmën e tyre në librin Guinness. Kom far në fakt vëllezërit Balla me akrobacitë e tyre kanë arritur që të manisin edhe jurin e America's Got Talent, ku e kanë lënë jurin me gojë hapur me performancat e tyre. Sigurisht që ne do ndalemi me të treja pjesë duke folur fillimisht për biznesin, më pas me Sami Kaumin e në fund edhe me këta të rinj, por para se ne të kalojmë dhe të flasim për këtë histori frymëzuese që gjithmonë kanë të bëjnë me histori shumë bukura që ne i dëgjojmë me kërshëri, doja që në fakt bëja një falënderim për sponsorin ton, Zenith Travel, i cili është i vetmi në vend në cilin mund të rezervoni një eksperiencë unike sa i takon udhëtimeve tuaja. Dua ta falenderoj Zenith Travel që na i bën udhëtimet të jenë vetëm një klikim larg dhe me ofertat më të mira në treg, që është edhe më e rëndësishme teksa ne mezi presin tashmë pushimet. Siç edhe thash, ne do të jemi me mjeshtëro biznesin, që është një nga trajnimet më të rëndësishme sa i takon gjithkujt që do të ndjek një trajnim për biznesin, për idetë që do të ketë dhe mënyrën se si duhet të veprojë. Ne do të jemi ditën e sotme me dy supermarkete, do të jemi me Alban Zusin dhe Silvana Kullën, të cilën i mirëpres në studio. E gjetëm. Flasim për një event në fakt që gjithkusht, teksa dëgjon, unë besoj që është edhe momenti i duhur për të folur për biznesin, se të gjithë kanë këto idetë e investimit. Po dua fillimisht të flasim pak për eksperiencat tuaja personale. Teksa ne kemi dëgjuar për trajnimet apo programe të cilat i mundësojnë gjithkujt të flas për biznesin. Vasil Naçi ka qendër të parët që e ka sjell në Shqipëri. Si jeni ndjer kur e keni parë këtë gjë të sjell tashmë në Shqipëri dhe jo të dashur për të shkuar jashtë e për ta ndjekur andej? A filloj unë? Vazhdo pa tjetër. Me të thanë drejtën, kur e bëri për herë të parë Vasili, unë nuk e mbaj mend se si pata vajtur tek eventi i tij, e kemi pas bërë tek praktikeri diku atje, duhet të ketë gati një 10 vite, dhe ishe në kërkim të një gjëje të ngjashme, të një eventi, të një aktiviteti të ngjashëm, duke qenë se në botën e qytetruar tashmë aktivitetet që i kanë bëjnë me vetë formimin ose me vetë rritjen, me rritjen personale të supermarketëve, të çdo njeriu, po të supermarketëve ishin trend dhe sot janë trend shumë i madh, por në Shqipëri mungonin këto gjëra. Dhe kur kam bërë trajnimin e parë me Vasilin, vërtet kam ngelur impresionuar pozitivisht, kuptohet, sepse më në fund pash një opsion, pash një mundësi
për të filluar, për të gjetur, për të gjetur vetveten në një mënyrë ndryshe të të konceptuarit dhe të të bërit biznes. Sepse shpesh herë biznesmenët si për Marsit konceptohen si njerëz që bëjnë para. Si njerëz të cilët kuptojnë para, si njerëz të cilët rendin mbas paras, si njerëz që paranë kanë yllin e tyre polar etj etj. Në fakt, gjithmonë e më tepër, në botë, po rritet, po shtohet një klasë re e supermarketeve, dhe po shtohet edhe si qasje, edhe si kulturë, edhe nëpër universitete, jepet si formim, si formë e re të formuarit, të klasës së supermarketeve të cilët e shijojnë biznesin, të cilët e bëjnë biznesin si një formë sfide ndaj vetvetes, për të zhvilluar, për të kontribuar, për të krijuar vlera, për të arritur maksimumin e vetvetes, për të thënë, ok, cili është misioni im në këtë botë, në këtë jetë, dhe biznesi është instrumenti për të ndihmuar që ti të arrish ca sfida, për të thënë që, po, unë jam i Zotit për ta bërë këtë gjën, unë jam i Zotit të transformoj jetët e njerëzve, unë jam i Zotit të transformoj në rallë par jetën time, jetën e familjes time, por edhe jetët e njerëzve. Dhe këto lloj trajnimesh që bën Vasili, në fakt janë për mua janë ky model i formimit, i orientimit të supermarketeve, të cilët të orientojnë që ta shofësh biznesin jo si një garë e çmendur për të fituar para, jo si një garë e çmendur për të mbytur tjetrin, për të luftuar konkurrentin, por si një garë me vetveten për të krijuar më shumë, për të krijuar më shumë harmoni, për të prodhuar më shumë raporte, për të krijuar mjedise më të mira punët dhe në fund fundit për të ndjerë mirë. Unë kujtoj nga trajnimi i parë i Vasilit dhe me këtë pastaj ja lë fjalën Silvanës. Unë kujtoj nga trajnimi i parë i Vasilit një moment kur tha dal tha një ditë tha në mëngjesa nga zyra tha isha dola nga zyra dola në korridor tha isha kreti kënaqur tha kisha ardhur me energji pozitive etj etj dhe më del njëri i irrituar më thot sa gjëra. Edhe i them tha po ç'kemur zotëri që m'prish humorin. Okej, okay, je me humor të prishur për vete, pse duhet ma prishësh edhe mua humorin? Pra kjo është një element shumë i vogël për të kuptuar që ne shkojmë në punë, shkojmë për të bërë biznes, jo për t'u zënë me njerëzit, jo për t'u zënë me konkurrentët, jo për t'u zënë me fornitorët, por për të krijuar marrëdhënie, për të krijuar harmoni me to, për të krijuar sinergji, për të krijuar më shumë të dy së bashku. Dhe në këto trajnime pikërisht teknika të tilla trajtohen, të teknika të tilla jepen për të negociuar më mirë, për të programuar më mirë, për të deleguar, për të krijuar motivim tek njerëzit, për t'i bërë njerëzit që të japin më të mirën e tyre. Është interesante, në fakt se kam përshtypjen po krijon edhe një koncept të ri të bërit biznes. Besoj që Silvana e ka ndjerë më herët bashkë me Albanin patjetër sepse ju i keni ndjekur dhe më herët jashtë siç e thash pak më parë duke e prekur disi këtë formë të trajnimit për biznesin. Po Silvana është një ndjekse e rregullt në Mosgaboje Tony Robbins apo jo? Sa ka ndikuar kjo për ta gjetur atë ekuilibrin e duhur mes atyre që përmendi pak më parë Albani, por edhe biznesit për mënyrën se si duhet zhvilluar. Unë mendoj që ka ndikuar plotësisht. Plotësisht trajnimet e kun ka ndikuar dhe qasja ime e parë me Vasilin ose me trajnimet e Vasilit ka qenë në shtetit, ka qenë në Itali në një event Tony Robbins dhe ai event shumë ditësh me një impenjim goxha të madh, me një fluks njerëzish 6000 veta në një sallë, ka qenë një impakt shumë i fort për mua, sa që në atë moment e thashë, ku jam, që po bëj, apo bëj biznes, apo po los diçka. Dhe nuk e kishim akoma të zhvilluar këtë ide. Nuk e kishim të zhvilluar, po flasim për vite të shkuara. Dhe në momentin që Vasili vendosi që të bëj këtë trajnim në Shqipëri, unë kam qenë para që kam marrë pjesë, sepse ka një rritje profesionale, ka një rritje personale, ose më mirë do të thoja, fillon më parë rritja personale, se pastaj vazhdon rritja profesionale. Rritja personale është në faktin e cilësisë së jetës, të rritet cilësia e jetës, ke një cilësi ndryshe, ke kohë më të mjaftueshme për të parë familjen, gjërat e tua, etj. Etj. Dhe ato elemente që prek Vasili në trajnimet e veta janë elemente që godasin dhe elemente që me dosmërsisht i merë dhe i vendosë në biznesin tënë. Nuk mund të bësh pa ato. Je
do duhet të trenohesh tërkohën, çdo vit, vit pas viti. Them, ok, do ndalojmë, jo, nuk do ndalojmë, do shkojmë në trajnimin tjetër, se edhe ai vetë trenohet. Trenohet çdo vit. Nuk është se del me gjyra të vjetra, gjyra të konsumuara. Ok, mbase idejet janë ato, por zhvillimi është tërkohën, ai është në zhvillim. Dhe si mos ta ndjekësh? Si mos ta ndjekësh? Dikush po zhvillohet për ty. Dhe ti e ke aty pothuajse gratis. Pothuajse gratis, ë? Sepse nëse unë do flas për trajnimet e Tony Robbins, po flasim me mijëra dollar, ndërsa flasim për trajnimet e Vasil Naja. Ja, pothuajse gjithkujt të jetë. Po them në të gjitha klasat. Unë nisa programin duke thënë se fokusi i trajnimit janë diet, vendimet, veprimet që duhet ndërmarr, por nga ajo çfarë ju na tregoni në një far formë, duket se flasim pak edhe për një mirëqenie psikologjike, për mënyrën se si ndikojnë. Absolutisht, unë jam shumë e themi pak më të përmbledhur pse duhet të marrim pjesë në këto trajnime? Shiko, unë mund të them se prej disa vitesh që kam këtë qasje, nuk them se janë vetëm trajnimet e Vasilit, natyrshëm që trajnimet e Vasilit janë evente shumë të rëndësishme, por është një filozofi, një qasje, ajo e zhvillimit personal. Pa. Por në gjithë këto vite që unë ndjek, le të themi, këtë trajektore të një jete më të shëndetshme, më në paqe, jam më në paqe me veten time, jam më i qetë, të gjitha sfidat që më shfaqen, që dikur i përjetoja me ankthe, duke filluar nga provimet e universitetit, që ishi një të merë, etj., por edhe në gjërat tjera tjetës, takime, mundësira, etj., përgjithsisht krijonin një lloj ankthi. Tani çdo gjë e pres me shumë qetësi. Jam shumë i paqe me veten time, edhe me stafin po kështu. Por edhe stafi e shoh që është shumë më i qetësuar. Edhe stafi e shoh që është më i qetë duke parë këtë sjellje të liderit të tyre. Kështu që pa diskutim që dia është ajo që sjellën vetvete, dia në vetvete sjell paqe. Përgjithsisht dietarët janë njerëz të paqë, janë njerëz të qetë. Por edhe mendojnë më shumë. Edhe mendojnë më shumë. Dhe pastaj është një ndër instrumentat e tjerë të suksesit është tërheqja për të reflektuar. Pra, çdo njeri i suksesshëm, thoshte një filozof suedez në një trajnim të bukur që kam bërë dikur, thoshte ka të domosdoshme që një herë në muaj të tërhiqet një 2-3 ditë për të reflektuar. Imagjino pastaj që ti tërhiqesh 3 ditë për të reflektuar duke u trajnuar dhe të jesh në një mjedis ku rrethohesh nga njerëz përsëri të ngjashëm me veten tënde, në mënyrën se si mendojnë, në mënyrën se si veprojnë, në suksesin e tyre. E gjitha kjo krijon një atmosferë 360 gradë që zhvilluese. Pra, ti je i tërhequr, ti je duke u trajnuar, ti je duke takuar njerëz të rëndësishëm, të cilët mund do të shërbejnë edhe për network, mund do të shërbejnë edhe për biznesin tënd, por që kupton ca gjëra prej tyre, kupton që ca probleme që ti i ke, ca sfida që ti i ke, në fakt janë vetëm të tuat, po janë edhe të tjerëve. Dhe i bashkëndan mundësi. Po. Dhe gjitha kjo krijon përsëri një lloj paqeje të brendshme, e cila është e domosdoshme për të qenë i suksesshëm biznes. Nuk mund të jesh i suksesshëm biznes. Sepse unë kam lexuar që janë të fushave të ndryshme, inovacionit, shitjes, marketingut, ka të fushave të ndryshme, apo jo? Folsi kryesor normalisht është Vasili, është ai që koordinon pothuajse të gjithë treditorshin e trajnimit, por kemi për shembull kemi Artin që është folsi në lidhje me Artin e shitjeve. Sepse në një biznes kemi edhe pjesën e shitjeve. Kemi Almon, që është pjesën e marketingut, brendimit marketingut. Kemi në sektorin digital, nëse nuk gabohem. Kemi në sektorin e financave. Pra, këto 3 ditë janë 3 ditë të mirë menduara dhe të mirë konceptuara që në momentin e mbylljes asaj dere, unë po thuaj se të gjithë mendoj, të gjithë do të kenë marrë një element, do të kanë shënuar një element dhe kur të shkojnë në biznesin e tyre, apo në një ditë që do bëjnë biznesin e tyre, do kujtojnë për atë element, sepse i kam mbetur në mendje çfarë ka treguar Arti, çfarë ka treguar Alma, çfarë ka treguar profesorisha e financës, dhe do ta vë në zbatim atë gjë, dhe ky është suksesi i mjeshtro biznesit. Të marrësh të paktën një gjë, një element dhe ta bësh konkret në biznesin tënd. Se 3 ditë, se po flasim për njerëz të cilët kanë shumë për dhënë, kanë shumë për të folur dhe për të treguar para një publiku të gjerë që do të jetë aty pjesë. Dhe 3 ditë, nuk e di a janë mjaftueshëm?
Unë mendoj që nuk janë mjaftueshëm, por mase në tregun shqiptar nuk është akoma kjo. Nuk është zhvilluar. Jo se nuk është zhvilluar, është zhvilluar, po që mezi i marrin dhe këto 3 ditë për veten e tyre. Është shumë e vështirë ta lënë çdo gjë sepse ju të gjithë kanë mësuar të delegojnë punën. Dhe po ti shikosh shumë njerëz që marrin pjesë aty janë me telefona dhe nuk mendojnë që shikojnë TikTokun apo WhatsAppin, por shikojnë punën e tyre. Ndërsa realisht 3 ditë duhet i marrësh për veten tënde, për formimin personal tënde dhe pastaj ta pasqyrosh këtë në punën tënde. Dhe kanë shumë të vështirë që të marrin një javë, me thënë të vërtetën. Por realisht kur shkon jashtë kufive të Shqipërisë, trajnimet janë mbi 5 ditë. Po, ne tham pak më parë që kur flasim për trajnimet të Tony Robinson apo edhe personazhet e tjerë cilët mbajnë evente të tilla, patjetër që kanë pagesa shumë të larta. Mua më ka bërë shumë përshtypje që këtë herë në trajnimin e kemi me pagesë. Pse kjo zgjedhje ku po flasim për një njerëz si Vasil Naçi, i cili ka patur gjithmonë kontribut në komunitet, ka bërë gjithmonë nisma shumë interesante. Këtë herë trajnimi është me pagesë. Jo, realisht ka disa vite që trajnimi është me pagesë. Dhe pse? Dhe unë mendoj që është gjëja më e mirë që është bërë. Në radhë të parë Vasili nuk e bën këtë trajnim për të pasur të ardhura për vete. Kjo duhet ishet nga mendja. Çdo ardhur e gjeneruar në këtë trajnim shkon për beneficencë. Deklarohen pasaj në çfar sektori. Për bamirësi. Pse nuk është falas? Sepse unë personalisht, për shumull, disa herë kam ftuar disa njerëz që kam menduar që mund t'i ndryshon të jeta, mund t'i ndryshon të mundësia biznesi do ishte më e mirë. Dhe nuk kanë ardhur, ose kanë ardhur një gjysëmore sa për të bërë atë tagun që jemi këtu dhe nuk kanë ardhur më. Me bërçokun, themi ne. Me bërçokun, po, e drejtë është me bërçokun. Kështu që mendoj që është gjëja më e mirë që një person të investoj pak apo shumë para, në këtë rast unë mendoj që është një shifër që mund të arrij kushdo, dhe në fund të fare thotë, oh, e kam paguar vetë, të shijon më shumë. Nuk e di kush më tha sot një frazë. Ne kemi shumë deri në fund ta t'anxhirim lekun. Nuk e di kush e tha sot, por kam mbaj mend që ta edhe kur shkojmë në dasëm që jetim atë qokën, do ta marrte këto me vete se e kam paguar. Kjo është edhe gjë, të marr gjithçka se e kam paguar. E vlerësoj më shumë kur paguhet dhe i marri më të mirë. Patjetër është po. Është psikologjike, nuk është vetëm shqiptare, është e përbotshme që ajo që është e lirë mund të pasjet shumë nuk vlen. Kështu që edhe kjo është një ndër gjërat që unë do të thoja. Unë nuk e di se çfarë ka pasur në mendje Vasili kur e ka bërë, por pa diskutim edhe unë pajtohem me atë që e paguar të nxit më tepër për ta ndjekur, sepse jam aty e kam paguar të iki tani, po si të iki për këto 2-3 orë dhe gjithmonë më ka ndodhur edhe mua personalisht që kam pas ndonjë emergjencë natyrshëm që 3 ditë janë shumë në fakt. Po ta shohësh për një sipërmarrës 3 ditë janë shumë. Por do të them pastaj sepse nuk janë shumë. Jo mund të asojë tani se jemi në limitet e kohës dhe unë duaj që ta dëgjojnë njerëzit. Atëherë nuk janë shumë. Ta marrin informacionin. Nuk janë shumë sepse në bazë të shkencave të menaxhimit është një i famshëm rreth i Demingut që i thojnë, që i thot plan, planifiko, bëj, kontrollo dhe korrigjo. Përgjithsisht njerëzit vetëm bëjnë dhe korrigjojnë. Por të gjithë ne kemi nevojë të planifikojmë. Dhe ky 3 ditë që në fakt nuk është gjë tjetër, veç se është një kohë për të planifikuar. Pra ti atje shkon, nuk është se ti atje bësh i mençur, por ti atje shef si, oh, në financa kam këtë, në menaxhim kam këtë, në marketing kam këtë, në këtë tjetër kam këtë gjën tjetër. Dhe fillon dhe kupton shumë gjëra që ti duhet ti planifikosh, edhe gjatë seminarit ti planifikon sepse atje mban shënime etj. Etj. Dhe si që tha Silvana, sikur 2-3 gjëra ti ti mbash shënim dhe unë këtë parim kam një, ato që më bëjnë më shumë për shtypje, i bëj bold fare, pra i mshaj, thënë shkodran, po, i mshaj, thënë shkodran, edhe ato përpichem pastaj që ti kemë këshu, pra, në këto kontekst, edhe koha, por edhe çështja e pagesës. Më thonë që jemi në limite, në fakt, po ndua që ta theksojmë edhe njëherë për gjithë shikuesit, ata që duan të bëhen pjesë, vendi, sa zgjat në kohë orari, pra këto informacionet vendi është tek Expo City, nga e premtja në të diel, datë 12, 13 dhe 14, apo jo kështu i bia. Do jetë gjatë gjithë ditës, besoj? Do jetë gjatë gjithë ditës, kemi normalisht pushime, ndërkohë, por kemi edhe njerëz që aty na suportojnë për çdo gjë, për të pirë, për të ngrënë, nuk është problem kjo gjë, mos të trëmben. Dhe fokusi në këtë event, sepse është një vend shumë i mirë dhe është një oportunitet shumë i mirë për ata që duan të bëjnë biznes, për ata që janë në biznes, por dhe ata që janë biznesmen të mirë, sepse ata mund të kenë mundësinë që të japin eksperiencën e tyre, sepse Vasili shpeshherë ju jep edhe fjalën në personave që marrin pjesë në event. Kështu që çdo eksperiencë. Gjithë në podium, thon fjalën e tyre. Po patjetër, në podium, po patjetër.
E tha pak më parë edhe Albani është një mënyrë për t'u lidhur me njëri tjetrin, kështu që edhe kjo është një aspekt shumë pozitiv. Unë ju falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites për ndarë edhe eksperiencën tuaj personale, e mbi gjitha për t'i ftuar ata të cilët duan të bëhen pjesë e mjeshtro biznesit. Falenderit, ju më presim dhe juve në event. Shumë kënaqësi patjetër. Ne do të shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak, do të jemi me Sami Kallmin.